Rruga e rekonstruktuar që lidh banorët e tre fshatrave të njësisë administrative të Luftinjës në bashkinë me Maliajt me rrugën nacionale është kthyer në një problematik për këta banor. Këta të fundit ankohen sa për cilësinë, parametrat ashtu edhe për disa segmente të rrugës që janë prishur dhe janë kthyer në burim aksidentesh. Madje banorët aludojnë se 1.5 milion euro që janë hedhur për 15 kilometra të kësaj rruge nuk justifikojnë gjendjen në të cilën ndodhet rruga. Kan filluar e shqarë dhe qaj bëni, unë i thash i ditet, shtu nuk i kalot, por e qaj bëni, qa bëni, meri një solucion u ahidin të qarave. Qo e qamet, qo e për turpo, ka plasu e terë, ki lera në ura atje poshtë. Po lera unë disë, diske ura. Jo, jo, qo, nuk kalot, të ura atje poshtë, unë nuk shkojnë do se ka beshu të presër vend, ku vje makina me shpeci, të ben hata, të ben se zben. Unë thjef shu që të këtë në një që e om vëllu bojë. Kërë në të rrugë që këtë duan nuk do themi sepse nuk pa mas tabela si e bën si e bën e njësë me 4 e gjusë me sosin me 3 edhe një makin nuk e mirë. Po për shtypje të në janë ato një ajo është bërë shumë e gushtë. Pjesë liste kanë e pa ashtu fare, pa rrugëuar. E kanë hedhur ca zhavon që kanë hedhur ata i më paradoiki se do të... Se... Projekti nuk e dim, po gushteshtë, me nuk, makinat nuk shkëmbejë në ecje në gjithë rrugën. Ndërkohë, bashkia me Maliajt nuk ka pranuar ta marrë në dorëzim këtë segment rrugor, pikërisht për shqetësimet që ngrin banorët. Madje bashkia bën me dije se ka njoftuar edhe investitorin për të verifikuar investimin e bërë, krahasuar me projektin e miratuar të kësaj rruge.